Zoti tregoi se për njerëzit që janë në ihram është ndaluar gjuetja e tokës, për të treguar se shtëpia e respektuar Qabeja, siç është vend i sigurt për kafshët e egra e për shpendët e egër, po ashtu është edhe për njerëzit vend i sigurt nga katastrofat, edhe vend ku fitohen të mirat e dynjas e të ahiretit për ata, urdhëron e thotë. جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس والشهر الحرام والهدي والقلائد ذلك لتعلموا أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض وأن الله بكل شيء عليم. Zoti ka bërë Qaben shtëpi të respektuar, muaj të respektuar, kurbanet e haxhimve për dhurat dhe bagtit të shënuara me gjerdani ka bërë mjet për të kryer punët e fesë dhe punët e dynjas. Kjo është bërë siç u tregua për të ditur ju o njerëz se Zoti di gjithçka që gjendet në qiej e në tokë dhe dijeni se Zoti di plotësisht çdo gjë. Shpjegime. Fahri Raziu thotë se njerëzit e përmendur në frazën Qiyaman lin-nas është për arabët, pra do të thotë, Zoti ka bërë Qaben shtëpi të respektuar që ajo të jetë si mjet për qëndrimin e popullsisë atij vendi, ja sepse sikur se dihet Meka është krahin e thatë ku as mbillet e as korret. Banorët e saj kishin nevojë të madhe që aty të vinin njerëz nga jashtë që ata të blinin prej tyre gjërat e domosdoshme. Prandaj Zoti krijoi Qaben, të cilën e bëri të respektuar në qendër të botës dhe të lakmuar për t'u vizituar. Arabët e kishin zakon të vriteshin njëri me tjetrin, prandaj prej gjaqesh nuk dilnin jashtë të sigurt për tregti, veçse në kohën e haxhit, kur zakonisht kishin një paqe të përgjithshme. Atëherë ata udhëtonin për të siguruar nevojat e të gjithë vitit, por banorët vendas të Mekës, që ishin si shërbëtor të Qabes, gëzonin një privilegj të veçantë mbi arabët e tjerë. Ata udhëtonin gjithmonë për tregti pa frikë, mirëpo ndër banorët e Mekës kishte edhe shumë të varfër, të cilëve u sigurohej ushqimi nga dhuratat që sillnin vizitorët e jashtëm të Qabes. Këto dhurata ishin kurbanet e shënuara me shenja dhe ato të pashënuar. Pra bërja e Qabes prej Zotit shtëpi e respektuar dhe të dëshiruar nga njerëzit për ta vizituar atë, si dhe bërja e muajit Dhul-Hijjah, kohë paqeje të përgjithshme dhe e dërgimit të kurbaneve në Mekë nga punët e pëlqyeshme të haxhit, edebet, janë mjete për të mundësuar qëndrimin e popullsisë së asaj krahine, e këto na japin të kuptojmë se Zoti i di nevojat e të gjitha krijesave që gjenden në qiej e në tokë, se ai është i pushtetshëm të kryej punët e të gjithëve, se ai di plotësisht çdo gjë. Fatbarakallahu Rabbul Alamin. Zoti tregoi se e ka bërë Qaben si mjet për të kryer njerëzit punët e fesë dhe dynjas, për treguar edhe se ai e ka ndëshkimin shumë të rept për ata që nuk besojnë, por është falës e mëshirues për besimtarët e së vërtetës, urdhëron e thotë: "I'lamu Allahu shadidul iqab wa anna Allahu ghafurur rahim." Dijeni mirë se Zoti është edhe ndëshkues i rept edhe falës e mëshirues. Shpjegime. Zoti ynë për të theksuar se ai e ka mëshirën më të madhe se zemrimin, ajetin e përfundon duke treguar se ai është falës e mëshirues, kurse më parë tregoi mirësitë e veta duke thënë: Allahu e ka bërë Qaben si mjet për të kryer njerëzit punët e fesë dhe të dynjas. Pastaj tregoi se ai e ka shumë të rept ndëshkimin, duke e përfunduar fjalën se ai është falës e mëshirues. Kështu, ai e ka futur tregimin e reptësisë së ndëshkimit në tregimin e dy mëshirave dhe kjo mënyrë tregimi tregon se Zoti e ka mëshirën më të madhe se zemrimin. Ajeti i frikson ata që nuk besojnë, që portojnë të kryejnë detyrat njerëzore, që nuk respektojnë Qaben dhe gjërat e tjera të përmendura në ajetin e mëparshëm. Dhe në fund jep si hariqin për besimtarët e të bindurit. Për të friksuar edhe një herë ata që janë kryengritës kundër urdhrave të Zotit, ai urdhëron e thotë: "Ma ala rasuli illa al-balagh, wallahu ya'lamu ma tubduna wa ma taktumun." Pejgamberi nuk ka detyrë tjetër veç të komunikojë zbulesën, wahyin njerëzve. Zoti di edhe ato që ju i bëni hapur, edhe ato që ju i bëni fshehurazi. Qul la yastawi al-khabithu wat-tayyib, walau a'jabaka kathratu al-khabith, fattaqullaha ya ulil albab. La'allakum tuflihun. I dashuri im, për të këshilluar njerëzit u thuaj atyre nuk barazohet e ndyra me të pastrën, qoftë edhe kur çuditeni nga shumica e së ndyrës. Pra keni frikë Zotin ju që keni mendje të kthjellët, që të shpëtoni dhe të arrini të dëshiruarën. Shpjegime.
Bejzaviu thot se ky ajet i madhëruar është si rregull i përgjithshëm për mosbarazimin e së ndyrës me të pastrën, si në gjërat morale ashtu edhe në ato materiale. Fjala vjen nuk barazohet zemërziu i cili e ka ndyrë shpirtin e vet me mohimin e së vërtetës, kufër, ose me padije e me të tjera vese të këqija, me atë shpirt ndritur i cili e ka ndriçuar zemrën me besim, me dituri me sjellje të mira. Nuk barazohet sjellja e atij që dëmton të tjerët dhe që del jashtë bindjes Allahut me sjelljen e atij njeriu që është bamirës e i bindur ndaj Zotit. Nuk barazohet ai që është i ndyrë në trup e në rroba me atë që është i pastër. Prandaj Zoti ynë ka përfunduar ajetin duke thënë: "Kijeni frikë Zotin, ju që keni mendje të kthjellët, ruajeni shpirtin e veten tuaj prej gjërave të ndyra që të shpëtoni për jetë dhe të arrini lumturinë e dëshiruar." Në tefsirin Hazin tregohet se i madhi Xhabir, Zoti qoftë i kënaqur prej tij, ka thënë: "Erdhi një njeri te pejgamberi dhe i tha: Tregtia ime ishte vera, gjithë pasurinë time kam nga ai fitim. Vallë, a është e dobishme për mua kjo pasuri?" Pejgamberi qoftë bekuar i është përgjigjur atij: "Zoti është i pastër, pranon të pastrën." Për këtë ka zbritur ajeti i mësipër. Zoti tregoi se detyra e pejgamberit është vetëm të shpall wahyin, do me thënë se detyra e njerëzve është të binden dispozitave të komunikuara. Për të treguar se nuk lejohet të bëhen pyetje për gjëra që s'janë komunikuar, Allahu urdhëron e thot: "Ja eyyuhalladhina amanu la tas'alu an ashya in tubda lakum tasu'kum wa in tas'alu anha hina yunazzalu al-Qur'an tubda lakum. Afa Allahu anha wallahu ghafurun halim." O ju që keni besuar, mos pyesni për gjëra pasi nëse do të shfaqej e vërteta asaj gjëje për ju, ajo ju keqëson. Në qoftë se pyesni për atë gjë, kur zbritet Kurani, për ju shfaqet e vërteta. Zoti e fal atë faj të bërë nga pyetje të tilla, sepse Allahu është falës dhe veprues i butë. Shpjegime. Mufesirët thonë se ajeti ka zbritur për pyetjet që i bën një ditë disa sahabë pejgamberit rreth disa çështjeve për të cilat s'duhej pyetur. Pejgamberi alayhi salam ishte në mimber duke e përcjell hutben, kur disa sahabë filluan të pyesin për shumë gjëra të paduhura. Atëherë pejgamberi u zemrua nga të tilla pyetje dhe u tha: "Sot pyesni ç'keni për të pyetur dhe të gjithëve do t'ju jap përgjigje." Për këto fjalë është ngritur në këmbë Abdullah ibn Hudhaife, për të cilin andej këndej flitej se ishte i lindur jashtë martese dhe i tha: "Kush është babai im, o i dërguari i Allahut?" Pejgamberi tha: "Është Hudhaife." Pastaj u ngrit një tjetër, të cilit i kishte vdekur jati dhe e pyeti: "Ku është babai im?" Pejgamberi tha: "Babai yt është në zjarrin e xhehenemit." Pastaj u ngrit një tjetër dhe pyeti: "Vit për vit e kemi farz haxhin apo vetëm një herë në jetën tonë?" Pejgamberi heshti, por pyetësi e përsëriti pyetjen disa herë. Atëherë pejgamberi urdhëroi, tha: "Nëse unë do të thosha se haxhi është farz për ju vit për vit, ashtu do të bëhej, por ju nuk do të ishit në gjendje ta kryeni atë, e përpasoj do të bëheshit fajtor dhe ky faj do të bëhej shkak që ju të rrezikoheshit. Pra, ju duhet të mjaftoheni me ato dispozita që ju kam lënë unë dhe mos kërkoni më tepër. Popujt e kaluar para jush janë zhdukur për shkak se kanë pyetur për shumë gjëra, prandaj zbatoni sa të mundeni ato urdhra që unë ju kam urdhëruar dhe ruhuni nga gjërat që unë ju kam ndaluar." Në atë çast është ngritur i madhi Omer dhe ka thënë: "Jemi të kënaqur që kemi për Zot Allahun dhe për pejgamber Muhammedin alayhi salam." Atëherë ka zbritur ajeti më sipër. Me këtë ajet njerëzit janë ndaluar të bëjnë pyetje rreth çështjeve për të cilat nuk kanë nevojë, sidomos pyetje përgjigja e të cilave mund të dalë hidhur për pyetësin. Fjala vjen siç që pyetja që bëri ai për baban e vet se ku gjendej ai, sepse kur doli përgjigja se ai ishte në xhehenem, natyrisht pyetësi u mjerua, e nëse ai nuk do të kishte pyetur, nuk do të dinte se ku ishte jati dhe do të rinte i qetë. Pyetjet e përmendura në fillim të ajetit dhe që ata ishin ndaluar t'i bënin, janë nga ato që nuk janë përmendur në Kur'an dhe në fjalët e pejgamberit, kurse nëse pyesni për një gjë kur zbritet Kur'ani, për ju shfaqet e vërteta, është për pyetjet që njeriu i bën kur nuk merr vesh kuptimin e ndonjë fjale. Afa Allahu anha wallahu ghafurun halim. Zoti e fal atë faj të bërë nga pyetje të tilla, sepse Allahu është falës dhe veprues i butë. Kuptimi: Zoti ju afal atë gabim që bëhet kur pyetet pejgamberin për çështje për të cilat nuk duhej të pyesnit dhe e zemëruat atë. Por Allahu është falës dhe nuk e shpejton dëshkimin për gabimin që bëjnë robt, por i trajton ata me butësi.